Erbin, të përshëndes, ti ndodhesh që prej orëve të para të mëngjesit në Shëngjin, ku kanë bërritur edhe emigrantët e parë si pasojë e marrëveshjes mes dy qeverive italiane dhe shqiptare. Ndërkohë, çfarë pritet të ndodhë? Kanë përfunduar procedurat për emigrantët dhe kur pritet që të shkojnë ato drejt kampit të Gjadrit, aty ku edhe do jetë akomodimi, le të themi përfundimtar për ta? Kasandra, në fakt prej 4 orësh 16 emigrantët të cilët kanë bërritur rreth orës 8 të mëngjesit me anijen libra të marinës ushtarake italiane vijojnë të jenë brenda kampit, brenda pra portit të Shëngjinit për shkak se procedurat si duket do të zgjatin edhe për pak kohë ndërsa nga çasti në çast pritet zhvendosja e tyre sigurisht pas mbarimit të gjitha procedurave në drejtim të kampit të Gjadrit ku aty do të qëndrojnë deri në një vendim tjetër pra të marrë nga ana autoriteteve italiane. Në fakt pra në ambienteve të portit ku po fillimisht pra janë vendosur edhe 16 emigrantët dhe azil kërkuesit ka ardhur e një autobus i cili të paktën sipas informacioneve do të bëjë transportimin e 16 emigrantëve për t'u akomoduar përfundimisht në kampin e Gjadrit, rreth 15 kilometra nga porti i Shëngjinit ku ne ndodhemi aktualisht, ndërsa tashmë pas 4 orësh që nga mbërritja në orën 8 e anijes libra e marinës ushtarake italiane, ajo është vendosur dhe si duket është nisur drejt të brigjeve italiane, pasi si duket ka kryer misionin e sjelljes së 16 emigrantëve. Zbarkimi i 16 emigrantëve ku 10 janë shtetas pra nga Bangladesh, ndërsa 6 të tjerë nga Egjipti, si duket ka nisur rreth orës 10, ndërsa tashmë prej 2 orësh me grupe të vogla të ndara në 3 grupe, pra grupi prej 16 në total, vijojnë të jenë brenda edhe vendeve të akomodimi, qendrave pritse që janë vendosur këtu në portin e Shëngjinit. Në fakt të qendra pritse që prej orëve të para të mëngjesit, kur u bë edhe zbarkimi 16 emigrantëve, është dorëzuar totalisht tek autoritetet italiane, ku të paktën sipas informacioneve pala shqiptare ka qenë vetëm asistuese, si nga ana e policisë, por edhe nga autoriteti portual i Shëngjinit kanë qenë në rolin e asistuesve të palëve dhe kolegëve të tyre italian, ndërsa gjithçka brenda portit tek qendrat e pritjes së këtyre emigrantëve është në duart e shtetit italian, të cilat sipas autoriteteve me avokat apo edhe persona të tjerë të asistencës ligjore po punojnë për mbylljen e procedurave dhe nga momenti në moment pritet zhvendosja e tyre me autobus, sigurisht edhe me autokolonat e sigurisë, si nga policia italiane, por edhe nga policia e Lezhës dhe policia shqiptare, për t'i zhvendosur 13 km, 15 km më tutje pra në kampin e Gjadrit, ku do të vendosen pikërisht atje. Erbin, ti ndodhesh prej mëngjesit, si ku ndërthash, por nuk e di, ka patur qytetar aty prezent në portin e Shëngjinit, ndoshta për të parë se cilët do t'jenë këta emigrant që do akomodohen në qytetin e Lezhës, ndoshta si e kanë pritur ato, ke patur mundësi që të komunikosh? Sigurisht kurioziteti i qytetarëve të Lezhës, kryesisht qytetarëve të Shëngjinit, të cilët ndodhen edhe me bizneset e tyre para ambienteve të portit të Shëngjinit ku është bërë zbritja e 16 emigrantëve, kanë shfaqur kuriozitetin e tyre, kanë qëndruar disa momente për të parë se çfarë po ndodh me këta emigrantë dhe procedurat e zbritjes apo edhe ankorimit të pjesës së anijes luftarake, pasi është një anije sigurisht luftarake e marinës italiane dhe më pas janë larguar sigurisht qetësisht për shkak se pra edhe perimetri sigurisë nuk lejon që të afrohen apo të futën brenda ambienteve të portit, pasi këtu në fakt ne kemi parë edhe shumë media italiane që si duket kanë shfaqur interes për pasqyrimin e këtij pra zbarkimi të 16 emigrantëve të huaj. Ervin, unë të falenderoj për gjithë raportimin tënd të drejtë për drejtë.